19 vjeqarët e vlaznisë do të zbresin pas drejka së në sëmërkurës në fushë për një rezultat pozitiv që e përmbys humbje e pësuar në transfert. Dhe shë e këthimit me Astanën e vleshme për ligën e kampionve të Europës, po pritet me interes. Kjo për faktin sa jo luhet në Loro Borici, e natyrë shumë interesi i do të tjeti lartë për të par lojën e djemve ku që blu. Tekniku Luan Zmiani thotë se dy mungesa ka në kontigent, por është besim plotë se më përgatitje të bëra, skuadra do të kalojë këtë tur. Ekipi është pëthuj se i gacim për sfidin që kena njësër ma stanin, janë dy mungesa, Johan ja Leka, një met karton kuqë edhe hoqja për arsyri damtimesh, nuk mundet me e fillu për fillimit. Do të bëjmë më atë mjenë, do të mundona që në i e theksoj të fort, do të bëjmë më atë mjenë për me mujtë me kap objektivin, si që dini shumë mirë, objektivit jo është për mu kualifiku. Këndërstari është i fort dhe këtë gjë e kipi e di, ashtu si edhe Zmijani që ka projektuar formacionin që do të hedhë në fush. Do të fillojmë me forcat shumëta, do të mundona për me mujtë me damtu ku në shtarë në fillim, por gjithmonë mos të harrojmë që të ruhen altë të mos pësojmë, sepse dihet shumë mirë që një golip shumë edhe do të jenë gjona shumë të vështira. Në çonse na do të kenë mbështetje të më madhe publikut, do të jetë një orë më tepër për ne për të arrit objektivin. Ata djem kanë më tepër nevojë se çat okur për mbështetjen e këtij tifozdeku të që me të thonë drejtën po mungon shkollat e stadiumit. Mirë janë pritur në mënyrën më të mirë ku akomodimi i tyre i është përshtatur edhe një guj turistike për të njohur nga afër qytetit të Shkodrës, thot drejtori i akademisë Çashif Hoxha. Në historike për klubin, rezultatin alen me shpresu për mu kualifiku, i kena marrë masat për zhvillim në kësaj në sepse UEFA specifikon më regulore disa masa organizative të rëndësishme. Kena komodu ekipin mik, kena siguru një gujt turistike me kërkesin e ty në qytetin e Shkodrës, kena prit albitrat, kena prit përfajsusin e UEFA-s, Takimi i vlaznia unën të mbëdhjetë dhe Astana, Kazakistan, luet në orën 7 të mbëdhjetë së mërkurës e 24 të torit.